Ainur, si u zgjua Koçani nga tragjedia e rëndë që ndodhi dje? Familjarët që humbën të afërmit e tyre dhe qytetarët sa janë të trishtuar janë po aq edhe të mlefosur. Ka paralajmërime për protesta për përgjegjësi. Udhërojmë me detajet e fundit. Atëherë, ashtu si që potencove, ashtu si që edhe gjithë Maqedonia e Veriut është në zi, Koçani në kuptohet për shkak se kanë humbur më të dashurit e tyre, fëmijët, nipërit, mbesat dhe i gjithë Koçani pra është në zi. Unë aktualisht ndodhem në vendin e ngjarjes, i cili deri dje përpara aksidentit tragjik ka shërbyer si një diskotek, ndërsa u bë shkak për vdekjen e 59 personave dhe 155 të lënduarve të tjerë. Siç mund të shihet prapa meje, këto janë mbetjet, brenda po bëhen hetimet nga ekipet e prokurorisë, ku po mundohen që të konstatojnë të gjitha parregullsitë të cilat disa prej tyre tashmë janë konstatuar. Siç mund të shihet, kjo derë mbrapa meje ishte dera e cila gjatë ditës kur ka ndodhur rasti fatal ka qenë mbyllur sipas prokurorisë, ndërsa e njëjta ka qenë e vetmja derë evakuimi, pra nuk ishte dy ashtu siç është parapar sipas rregulloreve dhe sipas sipërfaqes së këtij objekti, ndërsa siç mund të shihet po ashtu prapa meje, për shkak se nuk mund të lejohemi që të afrohemi edhe pak më afër për të parë mbetjet që ka lënë mbrapa vetes ky zjarr i madh që përfshiu këtë vend. Gjithçka është e shndruar në hi, siç kanë njoftuar edhe nga prokuroria, pra këtu i gjithë materiali që është përdorur brenda ka qenë lehtë i djegshëm, po ashtu ka qenë i djegshëm edhe kulmi i këtij objekti, nuk ka pasur sistem hidrantësh, nuk ka pasur mjaftueshëm aparate kundër zjarrit, nuk ka funksionuar alarmi i cili duhet të njoftojë në raste të zjarrit dhe një sër parregullsish të tjera. Por siç theksova paraprakisht, për shkak se hetimet po kryen nga ana e ekipeve të prokurorisë, të cilat gjatë ditës së sotme edhe janë shtuar siç ka njoftuar nga prokuroria, ne nuk mund të afrohemi më afër për të sjellë më tepër pra pamje nga vendi i ngjarjes. Në ndërkohë, siç e potencove edhe tjera, kryetari i komunës Koçanit, zotëri Lupço Papazov, gjatë ditës së sotme ose para pak minutash në fakt, njoftoi për dorëheqjen e tij të parevokueshme. Ai gjatë ditës së djeshme ishte cak i sulmeve të mediave të cilët kërkonin që të ketë një dalje publike, por nuk ishte, tha se këtë gjë e arsyetoi këtë gjë me dhimbjen e thellë, siç tha që e ka përjetuar. Ai njoftoi për dorëheqjen e tij të parevokueshme, ndërsa nëse më lejoni do të lexoj diçka nga komunikata e tij. Nëse ka ndonjë bazë për përgjegjësi ndaj meje, i bëj thirrje prokurorisë që ta hetojë këtë dhe të veprojë sipas ligjeve, thot Papazov. Ai kërkon nga institucionet kompetente që të hetojnë përgjegjësinë e të gjithë të përfshirëve. Mos veprimi është gjithashtu përgjegjësi, thot ai. Duhet të hetohen të gjitha detajet, të zbulohen të gjitha mangësitë dhe të gjithë ata që kanë kontribuar në këtë tragjedi duhet të mbajnë përgjegjësi. Ai thotë se unë vihem plotësisht në dispozicion të institucioneve, edhe pse sipas ligjit nuk kisha kompetenca të drejtë për drejta në këtë rast. Jam i gatshëm të përgjigjem për gjithçka, përfshir veprimet personale. Kështu ka shkruar në rrjetin e tij social Facebook kreu i Koçanit, ndërsa gjatë ditës sotme neve ishim gjithashtu edhe për të parë në spital, kishim realizuar në fakt edhe disa biseda me qytetarët, shumica prej tyre janë shumë të mlefosur, nuk dëshirojnë që të flasin para kamerave, thonë se do t'i bashkangjiten protestës e cila është organizuar për në orën 13, kërkojnë përgjegjësi nga institucionet, nuk e kanë të qartë se si ka mundur që një objekt i tillë të shërbejë si një diskotekë ku të gjithë të rinjt janë arktuar, ndërkohë që nuk i ka plotësuar as pak standardet, kërkojnë përgjegjësi nga të gjitha institucionet kompetente. Kishte disa në oborrin e spitalit që presin për ata pak persona që kanë mbetur tashmë në Koçan, për shkak se të tjerët janë transferuar nëpër spitalet e vendit si dhe jashtë vendit. Në ndërkohë këtu po ashtu po zhvillohen edhe seanca
në gjykata për të dhënë masat për personat që tashmë janë ndaluar dhe prej të cilëve dhe të cilët dyshohen se kanë pasur përgjegjësi ose lidhje me rastin që ka ndodhur këtu. Neve do të vazhdojmë edhe më tej që të ndjekim të gjitha zhvillimet nga afër përpara gjithçka që do të ndodh këtu, ndoshta në edicionet e tjera të lajmeve do të sjellim edhe ndonjë material të incizuar qoftë nga qytetarët këtu, por gjithashtu në edicionin tjetër do të kemi edhe deklaratat, si dhe do të kemi edhe pjesë të shkëputura nga protesta realizuar këtu. Si që potencova, i gjithë Kolçani është në zi, ndërsa ekipi ynë si dhe ekipet njëjtë siç mund të vrehet edhe këtu, janë edhe ekipet shumëta të mediave ndërkombëtare që kanë ardhur për të raportuar për këtë rast, për shkak se rasti, siç thash, ka marrë për masa dhe është me interes botror.